Mbaj mend të një vizitë veçanërisht do thoja, atë në Kinë. Ishim 3 vetë gjithsej, isha me sekretarin organizativ Agron Dibrën dhe me kryetarin e Partisë Socialiste të Vlorës, Theodori Shiën. 3 vetë, por ndjejmë një mikpritje shumë të ngrohtë. Sapo kemi zbrit në aeroport, na pritën me shumë respekt për Shqipërinë dhe e kemi ndjerë veten ato ditë që kemi ndejta mbi 1 javë në Kinë, e kemi ndjerë veten tamam në frymën e një misie. Na kujtoshte misia që kishte shumë vite midis Shqipërisë dhe Kinës. Që sapo morëm kontaktin e parë me përfaqësuesit e Kinës, qoftë partijak dhe ato shtetëror, ndjem një frymë të ngrohtë miqësore. Edhe gjatë gjithë ditëve kjo ndje një respekt për Shqipërinë, flisin me shumë afrim edhe me shumë respekt për vendin tonë. Një misie strukturuar ndër vite. Një misie strukturuar ndër vite.